O Lea, merë i fafarën. I fafarën merë, se të knjosh. Se sot ishtë dita botërore e picave. Oh, Kështu që nuk më lënë shumë me diskutu, jam kthy piteronë, jam kthy shnosh, jam kthy mirë, jam knosh, nuk kom prit në kofe. Ja kisha nis me shpërndoh pak, sepse ja ka nis pak më ftoft, po në pyet thom njerëzve në nxehtë hala. So Ah, he, okay. okay, ben. A një picë ju? So e njov han picë. Merre, dita po, veç merre kërkon jo. Merre mëre. S'ma murr. Unë a picë. Vallaj, rrallë jutin, se shtash është trajtu pak pica. Është trajtu pak pica. Po pak ma rrallë. A i dhnohesh mos me Po të më ka ftohë për pica Lutin, apo thu që e marrin njerëz? E, a i dhnohesh dhe që ato kështë të pyet. Nëse Dita kërkosh s'ta botërore merr. pica, ku fryma? Plus o të dash me të ra, kështu që njerëz... You can? Thank you. Thank you. Oh, që bre që E murr, e murr një Lutin. Ka i Po veç s'ka shqiptar aj. Sa Qika murr. të më thojtë s'mujna pi buzëve. Qika jo kisha pru, po jo prish grimin është pica. A ja bi E një një mirë risk. dalëve. Qysh më ja u prish Unë ja grimin bi. që është kë diskriminim. Hajde, Mos daj, po o, jo, kemi. po i kanë bo boost, a din kështu atë s'mujnë mi, Qa i kanë bo buzve? s'mujnë mi ongër mëre. Qka ju kanë Kështu bo që- buzve, Kevin? Kër është i fundit që keni ongër ju picë? I kanë bo qështu, qështu i kanë. Sarmën ka shti me ongër. Zorma. Alla me qefe, ha, ma shumë sarma se, Ka i se picë? picë. Është dita botërore? Jo? Kush po jo, thot? Jo. A ti trakla, ti po thua? Faleminderit Sarma. Gazini, ë? Sarma loti. A mo, sa e njov han pizza, a sa e muja? Po trakla. Jo, ha, Se ndoshta një besoj që një. i shkon dikujt muji pa hongër. Merre ka një Që ashtu. është ai Veç merre, standardi. Po Ndoshta marr merre një, po merre. mirë e ki ndoshta një herë në 10 ditë. Jo alla marr s'po merre di, një s'po çave shka. këtu. Jo marr tona, si merre merre se preferori. s'bën. Po, Keni ongër, s'bën kjo desert. O Lea, merre i fafarën. I fafarën merre, se të knjosh. Që fafarën ja atë? Në fafa. Hajde. Respekt. Fafaronin. Në ti janë djegsta, po? Po s'mujna Po. me arzu, na komplet Unë i picë. s'kisha u mujt me Sorry. hongër pizzën pa e shoqëru me diçka djeks. Fal, a keni speca? Që tash a ke nis mu ka rikthi pak shira, si Ves? kom qenë fmi me ketchup majonez pizzën. Do Me të më ketchup, kallëzu. Kush e Majonez. den e den, kush e den e den. Shpejt, Lutin. Kjo është Unë shije sot- kur je ma nëse s'muj me fëmije e shpërndoh bën krejt, qëto, a mo tash a nëse kom s'muj nis me- me rikthy. Edhe gjithë qysh djeks, gjithë qysh, në të në antë. Tu fillu prej pizzës.